fatkeqësisht i ka humbur çanta me gjitha gjërat që i kishte mbrojtur. E ka harru. E ka harru. Pra nuk i ka humbur, nuk është se kanë dhënë ndonjë. E ka harru, vetë atë. Ata kanë të çiporti kanë shkup. Pasaportin që ta kthej prapë, mos ndahet kështu. A pa shumë ndërhyrje në studio? Për me rregullu zonën apo Tatiana me të vërtetë është tani. Po është rënë se kot të gjitha pjas deri në cet në zh kontor ka ndërhyrje. A vesh kusht rënë? Mirë, Tatiana e kënaqur, pyetë pak nëse ishte e kënaqur me bashkëpunimin me Lulën. Bastë shumë të sufrit me të duet was haben wir gemacht mit Musiken sowas. Ich sag, dass ich sehr zufrieden war und das was noch später kommt wird definitiv bald noch besser. Shumë e kënaqur të kon me atë punë që kemi bërë se me të vërtetë kon atë kukur e kemi bërë shumë nxehtë në Dubai o kon 45 gradë deri në 52 kemi pa aty u kemi kon në shkretin. Temperatura normale atje. Po normale. Na shku me tesha kështu sukare na pi Gjermanis atje ftoft këtu nxehtë. Po ja dolëm. E kështu tash i kemë do projekte të reja, sonë të shkojmë direkt në studio. Kim bo disa kongë të kitë producentët këtu, pikëshujem cila është më mirë me qitë në trekë. Sot nuk e besoj që shkoni direkt në studio, këtë i shku në aeroport. Ja, drejtë studio. Gjindje direkt në studio. Më në deshë këtë i shku në aeroport, Lulli. A, ja. Hatë si reshtë, pi musë e smari. Ja, deshë. Për shikuesit me botë ditur, sa po ishin duke ardhë nga aeroporti, pra kam fluturua nga Gjermania këtu në Kosovë për qenë së bashku me ne, pikrish në emision e këtë transmitim të drejt për drejt, por Tatiana si ka ndodhër një ndodhi, fatkeqësisht i ka humbur çanta me gjitha gjërat që i kishte mbrojtur. E ka harru. E ka harru, pra nuk i ka humbur, nuk është se ka ndodhur ndonjë. E ka harru, vetë atë. Mirë, pas paguroj të ajgjejmë shumë edhe të jetë stafi për krasë në këtë aspekt. Për parë të që porti kanë shkup, pasaporti që ta kthej prapë, mos në jetë kësu. Tatiana, a je optimistë që kemi gjithë gjitha gjëra që shikilon? Bësë të fritë në falë zbëndë të finë zi e salizani. Ja, also ich hatte letztes Mal schon so einen Fall, da habe ich mein Portemonnaie und habe alles zurückbekommen, ohne Cent. Letztes Jahr oder wann war das? Para dy vjetë, para dy vjetë ishim në qytet në Ferizaj, se unë vi për Ferizajt se gjithë ku janë këngëtarë më të mirë. Zak, të si shtë në albanëshën menëshën fatrawa. Kja i thëtë unë i besoj shqiptarëve, se janë besnika, edhe kja i ka posë një përsyza Gucci, pa aty i loke si, i loke partë, ishtë ikin atë kutin, edhe kishë pasë leo 1000 euro aty. Se ku i disha i kam vyjtë me dorë me bli, edhe kemi pia aty në atë kafeterin, kemi dollë. Mas njërë thëtë ku janë syzat, mas një ore. Pra nuk është hera e parë që pojdo. Ja, kjo është hera e dytë, cvajtë së malë, drejtë së malë finë së lishtë. Drejta e vërteta. Drejta e vërteta. Edhe shkum në atë kafeterin, po vjena i kamarija e thëtë që, edhe kja një studrilë t'i kopë, partë. Edhe po kopjep një qinerë, ju më në thaj, më të dhe këtu i harroj, thë gjithë dhe dhe. Pra shqiptuar janë... Besnika. Edhe besnik, po edhe kanë etikë. Kanë dërgjitje. Skoritëm na, për pak ju. Qka të kishë dhimë nëse të kishë humë diqka sot brenda që andës? Qka kona qënë që të kishë mundu shumë nëse kishë humë? Hetë të traugë, zajnë falësven, egen vasë fulurën, cumë është për Osweiss, Gjelte, dhe vasë vafë, dhe ishë traurishë. Na, bënë Osweiss, dhe kësën komë ishë, musë shi lenga blajmë. Gjënë, me pasu pas vojzë, dhe ndishtë në këtu me bo banërët kësës. Ka mundësi edhe ka bo ekstra? Ka mundësi edhe ka bo ekstra. Po dhe, po i ka pëllqyri të Prishtina. Po dhe, po zëmi ka zëshina se kemë zëllit bajram këtë. Në argjuhën, lek? Ndryshë është, me arësë të rezë. Ja, nishtë ima cuka fest, një jetë tak. Ndryshë është, me arësë të rezë. Ndryshë është edhe kur punani. E këpër, kur të këthejmë nga grëbët qartë, këtë këthejmë me minusani.